Kosova, vitë me radhë ka qenë krenare me Luan Krasniqin, i cili vetëm pak sekonda ishte largë nga të qenit i pari që fiton titullin e botës në profesionalizm. Kur karriera e Luanit ka përfundua, një tjetër boksier nga Uniku, që po ashtu mbi emrin e ka Krasniqi, Haxhiu, është ai nga i cili nga dal kanë filluar të kthejnë sytë të gjitha dhuruësve shqiptar të boksit. Pamjet që po i shihni janë nga meçi i tij të fundit, ku ai mposhti gjermanin Ben Safoa. Krasniqi është 24 vjeçar, kurse me boks profesionist merret që nga viti 2005. Meqë nuk ishte marrë fare me boks amator para se të shkonte në Gjermani, aty është dashur të zhvilloj meqe të shumtave përkundër moshës së re. Haxhiu tani ka plot 37 meqe në profesionalizëm me bilans të shkëlqyeshëm prej 35 fitoreve dhe 2 humbjeve. Kohëve të fundit ai ka nënshkruar kontratë me klubin SES dhe ky klub së bashku me menaxherin e Haxhiut Luan Dreshajn për kujdesen që ai të ketë tretmanin e një profesionisti të vërtet. Në klubin SES punojnë trajner të mirënjohur gjerman dhe ushtrojnë jo më pak se 2 kampion të botës dhe boksier të tjerë që kanë qenë kampion të Gjermanisë ose të Evropës në kategori të ndryshme të peshave, përfshi Timo Hoffmanin e mirënjohur. Rreth asaj se si po zhvillohet karriera e tij dhe cilat janë ambicitë e tij për të ardhmen, mësuam nga një bisedë që zhvilluam gjatë qëndrimit të Krasniqit në Kosovë. Haxhi, i kemi pamjet nga meçi yt i fundit i zhvilluar në Gjermani, me kundërshtare kishe Ben Safoa. A mund thuhet që është kundërshtari yt më serioz në karrierë? Ka qenë një ndeshje shumë e mirë, ka qenë një kundërshtar që kam pas me të vërtet respekt, ka pas do ndeshje fenomenale, nuk e kam bo në zonë, asë një mënyrë, unë e kam bo treningu në temë si për shdo kundërshtar, po kam pas sukses edhe në atë ndeshje. Në anën tjetër ki kalu direkt prej, du më thonë, menjerë në boks profesionist, pa u marë fare me boks amator, prej diçka sporteve luftarake që i ki ushtru në Kosovë, sa ka qenë i vështira i fillimi i karrierës atje? Po, kur kam jetu në Kosovë, kam bërë trening, dhe më thonë, 3 vjetë në karate. Gjithë kam pas një mendim që kur të kam mundësin me ushtru boks, me ushtru vetën boks. Dhe ajo mundësim ka ardhë edhe kam shfrytzu këtë rast. Dhe tani vetë se, dhe më thonë, karriera ka fillu, një numër i caktuar i meqeve është zhvilluar, po është e kualitetin e boksierve në Gjermani, mendon se jenë atë nivel, mendon se mund të matësh me ta? Jam i gatshëm çdo boksier që tash të dalë në ring. Haxhi Krasniqi deri më tani ka dëshmuar se nga ai mund të pritet shumë, mirë po pjesa më e vështirë e karrierës, ajo e ngjitjes deri në majat e ranglistave është pikrisht para tij. Adhuruesit e boksit dhe jo vetëm, shpresojnë se ai do të jetë në gjendje të realizojë në plotësi potencialin e tij që padyshim është i madh.